Shtëpia Bardh ka hapur dritën e gjelbër për të pritur delegacionet e Kosovës dhe Serbisë në një takim të ri. Në bisedimet e javës kaluar me ambasadorin Grenell, aktivist shqiptaro-amerikan thonë se ai e bëri të qartë që kjo mundësi nuk duhet shpërdoruar. Kishte një droj që Amerika si shtetë, Shtëpia e Bardhë mundet më ufërstru me procesin edhe me i dhanë detyra tjera, duke konstatuar që palet nuk janë gati për një marveshje, edhe me shpenzu kohën, energjin edhe investimet diko tjetër. Por mas që e bëmë takimin me grupin në nesër, aje kishte takimin me prezidentit Trump, ku i ka kërkua dhe prezidenti ja ka dhanë dritën jeshile që me vazhdua me procesin, si një shans të fundit, mund të themë. Fokusi i takimit, si edhe më parë, mbetet tek temat ekonomike, por zoti Martin Vulaj beson se këto bisedime krijojnë një energji të re, që ai e sheh si një hap drejt një zgjidhje politike. U siguruam fuqishëm nga ambasadori që asnjëherë. Kryetari i Shoqatës Panshqiptare Vatra, Elmi Berisha, beson se bisedimet e panumërta me ndërmjetësimin e evropianëve e kanë bërë të qartë se Shtetet e Bashkuara mbeten faktori vetëm për të garantuar një zgjidhje në favor të Kosovës. Realizimi komplet edhe njohja ndërsjellë mes Kosovës dhe Serbisë nuk bëhet nga Evropa, as sot, as nesër edhe më tutje. Unë mendoj që mënyrë përfundimtare, çështja e Kosovës dhe Serbisë kryhet vetëm nëpërmes Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe ne duhet kërkojmë dhe fuqishëm që mos ta neglizhojmë. Kosova gjendet në një moment kritik në pikpamjet e shumë analistëve. Zoti Vulaj thot se aktpadit që po i paraqiten gjykatës speciale rrezikojnë të njollosin jo vetëm luftën e Kosovës, por mbar çështjen shqiptare. Nëse 11 të krerë të UÇK-s janë të akuzuar, tërë bota ka me parapa se UÇK-ja është akuzuar. Edhe nëse UÇK-ja është akuzuar, Kosova është akuzuar, edhe rrëdhimisht edhe shqiptarizmi është akuzuar. Krijohet një barapeshim mes agresorit edhe viktimi që ka dalë me mbrojt nënat e fëmijët e tyre. E në atë rast, pa mbështetjen e Amerikës në duart e Evropës, unë shoh vetëm gjëra të errëta për jo vetëm për Kosovën, por edhe për komin tonë. Aktivisti Richard Lukaj ndan të njëjtin shqetësim me zotin Vulaj. Ai sheh në akt akuzat e fundit një kurorëzim të përpjekjeve të Serbisë për ta etiketuar Kosovën si shtet të dështuar dhe për të penguar një zgjidhje të statusit përfundimtar. Ky realitet, thot zoti Lukaj, ndërlikohet edhe mëtej nga situata e rënduar politike në vend. Mos të kishte qenë një realitet politikisht që populli i Kosovës sot nuk është të kënaqur me realitetin e politikës në Kosovë, sot kishte pas demonstratën për shtrinë kundër këtë veprime, por prej kaq nivel të thellë i paknaqësisë, gjendemi në gjendje ku njerëzit janë të pranuar diçka që faktikisht ne të gjithë dimë nuk është e mirë për ne. Aktivisti e mirëpret interesimin e Shteteve të Bashkuara në zgjidhjen e çështjes së Kosovës, por ai shprehet se përgatitjet për takimin ngrenë shumë pikë pyetje dhe dilema. Dikush duhet me dalë transparent para se bëhen mbledhjet, me thonë, këto janë temat që kemi pranuar, këto janë gjërat që do të bëjmë, këtu do të përballemi edhe do të dalim me një rezultat që pranohet. Përndryshe, to përfaqësuesit, kushdo që të jenë, do të gjenden në një pozitë që do të imponohet një rezultat që ata ose do të pranojnë ose do të ketë problem, për arsye që nëse nuk e pranojnë dhe t'i thonjë jo Amerikës, kjo është një gjë e zorshme për çdo politikan në rajon, e dyta nëse e pranojnë, atëherë do të përballen popullit vet me ia shpjeguar se si dolën në këtë situatë shumë të dëmshme. Zoti Lukaj kujton se Kosova u ndodh para disa vitesh, para një zgjidhje të imponuar me krimin e gjykatës speciale. Ai këshillon se nuk duhet vendosen afate kohore apo objektiva në një kohë kur brenda vendit mungon koezioni politik. Aktivisti Martin Vulaj u bën njehon këtyre shqetësimeve për zhvillimet e brendshme në Kosovë, por ai beson se mbështetja e Amerikës do të jetë faktori stabilizues në këto kohë të paqarta. Edhe arsye me besuar në procesin është se Amerika është interesuar edhe po trajtohet në rangjet më të larta të Shteteve Bashkuara, domethënë që është në vend se me kanë në deskun e Departamentit të Shtetit, është në deskun e Presidentit. Mbetet ende e paqartë nëse dhe kur do të zhvillohet takimi i palëve në Shtëpinë e Bardhë dhe çfarë do dalë prej tij. Për Zërin e Amerikës, Ardita Dunellari, Washington.